Përshëndetje. Qeveria Rama ka vendosur të jap me prokurim prokurimin publik. Amendimet e ligjit për prokurimin publik do ta mundsojnë këtë duke filluar nga muaji prill i këtij viti. Pra taksa paguesit shqiptar do të paguajnë një kompani private, e cila do të prokurojë çdo gjë që ka lidhje me shërbimet publike të qeverisë dhe agjencive shtetërore. Afro 1.7 miliard euro në vit. Sikur 1% të marrë kjo kompani për performancën e saj në Thonjza, rreth 170 milion euro do të avullojnë nga arka e shpuar e shtetit shqiptar. Sa për kujtes, 140 milion euro paguajmë çdo vit nga buxheti për koncensionet PPP-t që nuk ekzistojnë. Ja përkundeshemi me PPP-n e radhës, e pa imagjinueshme dhe e pa praktikuar nga ndonjë shtet tjetër. Mos harroni se Rama pati tentuar, pa sukses, që vite më parë, të jepte me koncension edhe mbledhjen e TVSH-s. Me sa duket Rama, i cili sapo ka premtuar se prokurimi publik do të mundësohet me anë të inteligjencës artificiale, tashmë ka kuptuar se ka një zgjidhje edhe më inteligjente, edhe pse shumë artificiale, për xhepin e tij. T'ia marr fare këtë funksion thelbësor administratës. Është absurde se si administratës që paguhet nga taksat e shqiptarve, ndër të tjera edhe për të dhënë këto shërbime, i hiqet një funksion dhe krijohet një barë re për xhepin e qytetarit. E gjitha kjo për të kënaqur klientët e qeverisë dhe llogarit offshore po të qeverisë. Edi Ramës duhet të jetë mbushur mendja nga suksesi i jashtëzakonshëm i PPP-ve të check-up-it, të sterilizimit, të laboratorëve, të inceneratorëve, të portit Durrësit e kështu me radhë. Me sukses, të dashur shqiptar, kuptoni vetëm një gjë: mbushjen e xhepave të Ramës dhe bandës tij. Në qershorin e vitit 2010, Organizata e Kombeve të Bashkuara i akordoi Shqipërisë vendin e dytë në botë për eficiencën dhe transparencën në shërbimet publike, sepse Shqipëria u po vendi i parë në botë që aplikonte 100% prokurimin elektronik për të gjitha shërbimet publike, duke arritur në nivelin më të lartë të transparencës dhe efikasitetit këtij shërbimi. Si rezultat, u rrit ndjeshëm numri bizneseve që merrnin pjesë në prokurim dhe në të njëjtën kohë u ul ndjeshëm oferta kundrejt fondit limit. Shqipëria në këtë mënyrë arrinti të kursente me sukses 80 deri në 100 milion euro në vit. Që nga viti 2010 shumë kohë ka kaluar, por hapat e Shqipërisë në këtë aspekt kanë qenë mbrapsh, duke e kthyer sistemin e prokurimit publik në një streh të madh kusarësh. 40% e tenderave të prokurimit publik janë zyrtarisht me një ofertues vetëm, dhe thuajse 99% e të gjitha procedurave përfundojnë shumë afër fondit limit. Me pak fjalë, nuk ka asnjë garë, por edhe kur ka, ajo është në letër sepse gjithçka është vendosur më parë. Tenderat në çdo sektor janë paracaktuar dhe për to paguajnë në dorë 30% e shumës së prokuruar. Që shqiptarët të mos rrinë duke vështruar zhvatësit që gjejnë teknika të reja grabitje, duhet të ndruar qeveria, jo populli. Edi Rama dhe Rilindja e kanë thënë dhe vërtetuar se të parën kanë partin dhe xhepin, jo Shqipërinë. Për këtë ata duhen qerruar nga zyrat, o sot, o kur. Faleminderit.